Politikan, diplomat e artist u bën bashk për të drejtat e njeriut. Krejt këta të hënën i mblodhi ambasadorja e vullnetit të mirë për Kosovën, Elvana Shala. Ngjarja që po mbështetet nga ambasada norvegjeze dhe ajo suedeze fokus ka kategoritë marginalizuara të shoqërisë. Ne si shoqëri jemi një, pavarësisht se si dukemi, si ndjejmë apo si funksionojmë. Këtu nuk mungon avokati i popullit Hilmia Shari, sipas cilit ka ende sfida që pritet të kalohen deri në respektimin e plotë të drejtave të njeriut. Se Kosova ka sfida në garantimin e të drejtave të njeriut, po e thot edhe kryeministri në detyra Musha Radinaj. Ajo që i mbetet qeverisë Kosovës në të ardhmen, një qeveri tjetër, kësaj është një ligj gjithëpërfshirës për personat me kërkesat veçantë. Për problemet me të cilat ballafaqohen tregojnë edhe pjesëtarët e komuniteteve të pranishme. Prindi i notueses me sindromën Down, e cila mori medalje të artë në nivel Evrope, Medina Surdullit, përmendi disa nga vështërsitë së bijes për qasje në shkollim. Ka lyp edhe më regjistru në fakultetin edukatës fizike, norma ti ka plëcu krejt aty, po se kam pranu. Pasi që fizikisht është mirë, është kampion në natë. Edhe më vështirë, po e kanë të integrohen në tregun e punës. Jo që je persona vëzume, jo që je bërduru që ka të shmonë e bankë, shmonë ta. Pritja solemne në bashk për të drejta tona u organizua në prag të ditës nërkomtare për të drejta të njëriut.